arhiepiskopi Luka, Vojno Jasenecki, një bari i shenjt dhe mjek kirurg. Libër Dhurat e Manastirit të Hirshëm Sagmata për vëllezrit e krishterë ortodoks të Shqipërisë. Përktheu Dimitër Prifti. Kthim në liri. Kemi kaluar në përzjarë dhe në përhuj, por ti na ke nxjerr jashtë në një vend të freskët. Krasnojarsk. Kur mbëritën në Krasnojarsk, vizituan me njëherë episkopin Amfilohio. Takimi dy episkopëve ishte tepër prekës. Sa shumë kishin për të thënë. Një bindës i episkopit Amfilohio, Murgu Meletios, kishte humbur shikimin e tij nga njëri sy, për arsye të pranis së albuminës qendrore në kornen e syrit. Dhe duhet të bëj iridektomi periferike. Episkopi e përcaktoi sëmundjen, shkroi një shënim dhe dërgoi me Murgun Meletio tek kryemjeku i spitalit. Kërkonte lejen që të operonte Murgun. Kryemjeku e dha lejen. Që ditën tjetër, episkopi së bashku me Murgun shkuan në spital për operacionin. Episkopi Luka e përshkruan si më poshtë ngjarjen. Kur erdhëm me atë Meletion në spital, pash në seksionin e oftalmologjisë një grup mjekësh që erdhën të shohin si do të bëja operacionin. Mbarova shpejt me iridektomin dhe u shpreha mjekve keqardhjen time, që nuk munda të tregoj se si bëhet operacioni heqjes së gjendrës së lotëve. Diçka që do t'u interesonte më shumë. Më thanë se ishte në spital një sëmurë që priste këtë ndërhyrje. E përgatitën shpejt dhe u shpjegova mjekve si e bëj këtë operacion. Fillova me përshkrimin e hollësishëm të anatomisë topografike të gjendrës së lotëve. U shpjegova metodën time të anestezisë lokale dhe kur fillova ndërhyrjen, hap pas hapi, u demonstrova ato që sapo u shpjegova. Operacioni përfundoi pa dhimbje dhe po thuaj pa gjak. Dita tjetër ishte kritike për episkopin mjek dhe për bashkudhëtarin e tij, Cundinov. Duhej të paraqiteshin për hetim në zyrat e GPU-s. Asnjë nuk mund ta merrte me mend se çdo të bëhej atje dhe cilat ishin dëshirat e përfaqësuesve të GPU-s. Ishte i till arbitrarizimi, sa çdo gjë ishte e mundshme. Dy të internuarit u paraqitën në GPU dhe prisnin në korridorin e katit të dytë që t'i thërisnin. Më parë thirën episkopin Luka. U ngjit në katin e tretë, një i ri në mosh, kuadër i GPU-s, filloi me mirësjellje hetimin. Pas pak, hyri brenda ndihmës i drejtorit të GPU-s, ndërpreu hetimin, e zboj hetuesin e ri, dhe ja caktoi hetimin një tjetri. Hetuesi dytë nxori shkresat e hetimit dhe filloi të pyes episkopin rreth ngjarjeve që ndodhen në Turuhansk dhe për mosmarrveshjet me përfaqësuesin e atjeshëm të GPU-s. Episkopi u përgjigj me guxim, pa frikë dhe me sinqeritet. Theksoi se nuk ka si qëllim të justifikohet për qëndrimin e tij. Madje përkundrazi, akuzoi përfaqësuesin dhe drejtorin e komitetit periferik. Hetuesi nuk po i shkruante përgjigjet. Ishte shumë i tronditur.
nuk ishte i mësuar në ato lloj përgjigjesh. Mbase besonte se episkopi po dënonte veten e tij dhe po e parapërgatiste për peripecit të reja. Hyri përsëri e gërsuar ndihmësi drejtorit, që ndroi më këmbë para hetuesit. Lexoi shënimet, i rëmbeu dhe i hodhi përsëri mbi tavolinë. Episkopi u çudit. E pa me një shikim plot habi. Ai u kthye nga dritarja. Përballë gjente një kishë që e kishin rëmbyer prej ftrenjtë e kishës së gjallë. Njerëzit që ju falën regjimit ateist dhe tradhëtuan kishën e Krishtit. Ndihmësi drejtorit ndryshoi tonin e mprehtë të zërit të tij që kishte më parë. Tregoi me dorën e tij kishën e skizmatikëve dhe me sinqeritet çarmatues pohoi. Ca të till i përbuzin. Ndërsa juve ju respektojmë. Njeriu në vërtetë e njohin dhe respektojnë madje dhe armiqtë e tij. Ndihëm si që ndroj për pak i menduar. Më pas u këthyë dhe pyeti. Ku keni ndërmend të shkoni? Qudi e re për episkopin. Doni të thoni se mund të shkoj ku të dua? Po, sigurisht. E pa besueshme dukej. Guxoi të pyeste përsëri. Edhe në Tashkent? Sigurisht edhe në Tashkent. Vetëm ju lutem, nxitoni sa më shpejt të jetë mundur. Episkopi u inkurajua. Po nesër është festa e madhe e Krishtlindjeve dhe duhet të jem pa tjetër në kish. Në këtë pikë, me vështirësi, ranë dakord. Ndihmësi drejtorit, si përfundim, pranoi duke ju lutur të largohet me njerë pas liturgjisë hynore. Në vazhdim, i tha. Do të merrni biletat për trenin dhe në vazhdim do t'ju çojmë ne me makinën e shërbimit tek stacioni. Hetimi mbaroi. Ai vetë së bashku me hetuesin e shoqëruan episkopin me shumë mirësjellje. Zbritën shkallët, arritën në obor. Episkopi u rinqeth, pa vendin e njohur. Një rader nxirrte në bodrum. Që ishte plot pa pasërti, ku mik prit për disa dit para se të dërgohej në jeni se isk. Në derën tjetër bëheshin ekzekutimet e kozakve dhe episkopi kishte përjetuar nga afër tragjedin e tyre. Në po të njëjtin obor nga i cili episkopi Luka kishte kaq kujtime të këqija, ndihmësi drejtorit me mirësjellje të veçantë, e hipi në makinë
dhe urdhëroi shoferin që ta çonte në apartamentin ku rinte, afër kishës ortodokse. Qëndrimi i sjellshëm i njerëzve të GPU-s linte disa pikpyetje. Episkopi, pas gjitha tyre sa kishte kaluar, mund t'ishte vetëm i rezervuar ndaj qëllimeve të tyre. Tregon për vazhdimin. E dija nga përvoja ime se nuk duaj të besoja fjalëve të kuadrove të GPU-s dhe me agoni prisja të shihja se nga do të kthehej makina, te ku dhe kryqi që nga e majta çonte për tek burgjet dhe nga e djathta tek kisha ortodokse. U kthye djathtasi, direkt për tek apartamenti. Polici i razile së derës jashtme dhe i tha zonjës së shtëpis të mos merej me lejin time të qëndrimit. Mu përkull dhe më përshëndeti, ndërsa unë përshkoja rrugën dhe hyra në kish, kurinte hirësia anfilohjo. Nuk kishte vetëm ai agoni, por dhe dikush tjetër. Sa po filluan bisedën dy episkopët, hyri murgu Meletios duke thënë se dikush erdhi duke vrapuar e duke gulçuar dhe kërkonte të takonte hirësi Lukain. Episkopi Luka e kuptoi. Ishte bashkinternuari i tij Cundinov. Kishte tepër frikë për fatin e episkopit dhe vraponte pas makinës të shikonte se ç'drejtim do merrte, për tek kisha apo për tek burgjet. Episkopi Amfilohio dha lejen dhe Cundinovi hyri alarmuar në dhomë ku bisedonin dy kryepritrinjt. Ra në këmbët e episkopit të bashkinternuar dhe shpërtheu në ngashërime. Dy kryepritrinjt me mallëngjim të dukshëm bekuan Cundinovin, i cili u kërkoi të luten për prehjen e shpirtit të vajzës së tij 10-vjeçare, e cila vdiq pa pritur në Turuhansk. Dy hierarkët u përgatitën për të kremten e madhe të Krishtlindjeve. Gjatë natës kryen së bashku Agripnin dhe liturgjin hyjnore. Ishte një simpozium shpirtëror. Në një periudhë përpjekjesh, ku të gjitha me kuptimin e vërtet të fjalës, i hiezonte kërcënimi dhe i shtypte sklavëria. Besimtarët këmbëngulnin të psalin: ja Krishti lind, lavdërojeni. Dhe episkopi martir, duke bekuar popullin e Perëndis me lotë në sy, me një zë që depërtonte, i lutej foshnjës së shenjtë të Betlehemit: o Zot, o Zot, shtir syrin prej qiellit dhe shiko dhe vizito këtë vreshtë. Ndoqët pjesë nga libri Kryepiskopi Luka, Vojno Jasenecki, një bari i shenjtë dhe mjek kirurg.